Se thyva sobën në Metiseni. Ah. Metiseni, ato me qatë me ropt, ama me fis. Më thuj. E ti e tu e bo. A Metiseni do me qajt me ropt të bë me fis. Zgjidhe. Mos më provoko më ose ropt e motra o Metiseni. Ta fus karin goj. Ty dhe plaku tat. Vari kars. Bandu. A bane tatun? Pa nuk e bëj tatu atë më burr me mashish që një nonën në burr. Po qa me e bo atë tatu? Po qa me e bo tatu atë më dha? Se pas Po qa, kush është ai? Qa ke, qa ke pi? Mall kam pi o e të barubi. Mirë mall, po me qa ke shoqëru mallin? Me vodka sour. Si është? E, po, pse ke vu kapelin drejt? Shtremnoje pak. A më rregull pse është. Do të me mble Semi Dubai me 50.000 euro më e të parubi. Qa thu, mo? Nuk ju shita, rë. Me 50.000 euro desh me të mashtrua, e plaku Po nuk i shite mërë Semi Dubai edhe për 50 milion euro. Ai do me i ble, i ka ble tanë taktin në TikTok, i ka ble. E, ma, me 50, me 50 milion shit është edhe ti. Më fte këte në ora së më ble as me 50.000 euro more el parubi. 50 milion, milion. Më fte këte në ora as me 1 milion euro nuk i shitëm që ati. Po dy. Dy menoj mirë. Ja më... Dy menoj mi ja marrë el, ma s'ja qina, në. Ha, dy janë shumë, ha? Ja marrë. Semi Dubai. Në dhe ja fusi. O Semi Dubai, s'ke qa me bava, jepe O 2 Elo, milion. atë më nimosh me 140.000 euro, vllai, ti laj borxhet. Po, ma, po, po, për si isha të bo O thirrje. vlla, për le ty. Semi Dubai, se Semi Dubai është interes axhi. O vlla, Po o isha Elo, të bo thirrje për ty, unë po o, të vlla, kërkoj me të bë me ndim lek. ty, o vlla. Ore isha të bo thirrje me të bë me lek ty. O po vlla, mirë. kam 4000 veta live, më vdek të naro, 3500 veta. Në gjashtu, nuk du ndim nga Semi Dubai, se sepse Semi Dubai t'jep ndim dhe të poshtron. Nuk du ndim nga njerëz se të marrin dhe të poshtron. Po mirë, po me t'i dhanë 2 milion ai. Vlla, ti mbledhi 140.000 euro të laj borxhit. Po me t'i dhanë 2 milion ai. Nuk ma kari, nuk i marr. Ti don? Nuk i du. Desha me i bo thirrje Semit Ja. me t'i dhanë 2 milion mu. Nuk t'jep ai Semi se më dha 50.000 dhe më japi 2 milion i qiva rëp. Semi jep ku ka interes. Nuk du ndim nga Semi Dubai. Me ma si Bravo. sheni nënë, nuk du ndim nga Semi. Kam 140.000 euro borxh. Apo më ndihmon, Po. i laj. Po, po. Du më hapi i GoFund me la borxhet. Okej, po, do të ndihmoj. Ja kërkova ndihmën Semi Dubai, më tha më di live në për Instagram e TikTok edhe më kërkon ndihmë. Ja, çashtu s'dalo el parubi. Ja, unë unë Po, s'kam dali, nevojë. po, dali, jo, jo, i minut. Po, dali, i them el parubit, o el parubi, apo më nimo se jam në hall, them rapsh. Se këtë dash me më digjeneru. Ja ku e ke el parubin, që më thot nimoj dhe nuk dua si gjë prej teje. Që ku e ke karter? Ilda po më kërkon. Po hajde thuj ma, s'din më ardh thuj. Se me i shku Ildës kurs. Dhe mu po më thot që atja bëj invite që si ban. Si të pranu thuj më Ilda thuj. Se mësove më atë live. që dush. Sa më shumë i lon ju konfidenca është më keq është. A, se mban mu kjo live që është puna këtu. Janë dy gjëra të kundërta. Po doj, mos bërtit tjerë. mo. Po e ka prapë. Ja ma është e ura sekundë, alo. Del më dresh, del, hajde prej ka ura mesit, hajde këtej. Kërkoj mjesh. Kush është të live i Sokolit, tregojani ku e kam fjalën, se s'kam çaj tham mo. Eee. Merdhen, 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 merdhen. Për nana moda rëp dhe fi, jo 50.000 euro, pa 500.000 euro. Jo, flarë gurit e drunit e rëp. A, ke ka punë. Ja ma qia nana në varë. Po e, një burë si e një vetin për burë me loqe për po, falë për shprehje me loqe për po, rëp se bën atë punë. Kështu pra, shif tashi. Kozaku i shkrejt, sonde kishte pi moll, kishte pi një 7 kg alkool, kishte dalë me pushkën në dorë. Pse, pse, ke dasht me më dhunu fizikisht. Oh, Po ty o Sokosh kush ka desht me të dhunu fizikisht se e pranu. Ma trego pak atë mesazhin njerë, se të kanë qu ty. Tash ata. jo, adine, o Eli, mroj, mroj që ki diku tjetër, seriozisht ta them privat, kaq. Ah, ah, okej. Jo, jo, a muhabet mes nesh, a kupton, mes shoqënisë tonë. Okej, okej. Oh, yeah? Hajde më kallëzo mrapa, jo se disha. Ja ishim të bë këtë muhabet se edhe kesh e sa u çu prej gjumit i thash, a ka ardhur thash në mesazh thash. Jo, më mroj që ki që ti dhe kundër rob të shtëpi, seriozisht. Jo. As një Rob më të të cila shtëpisë, kjo. rob të shtëpisë unë isha i pastër vlla, unë thash jo. Unë ishe i pastër, thot ky. Mu s'më Ai dhunon shiko po kush mu e, më të në fizikisht. shiko, Eli, janë dy do me thonë këtu. Në qoftë.